Vetëm sot po shikoja Basën, po shikoja Skënderbeun. Me thonë drejtën, po shikoja edhe atë burin nga i kam rënjë të unë Lek Dugagjinin. Dhe këta dy burat e parë kam bërë luftën, edhe ai i tretë ka qenë luftëtar, por ai i tretë mahet mend për mend. Dhe ai i tretë ka shkruajt gjithë kushtetutën de facto që gjithë veriu i Shqipërisë, po Bovaki dhe Jugu zbaton dhe sot e kësaj dite. Kështu që miqtë e mi, lufta ka nevojë për burrat fortë, por paqja ka nevojë për burrat mençëm. Luftën ata vëllezërit e shpirtit tonë kanë fitu. E kanë fitu dhe hallallja bov Zoti, por tash i duhet paqja. Dhe paqja formohet nga burra që e kanë menjen e fortë.